Jemi në një situatë kur kemi interpretime të ndryshme të direktivave të Bashkimit Evropian. Unë nuk jam as ekspert i mjedisit, as i Shqipërisë, as i Bashkimit Evropian, por përderisa e kemi pranuar, nëse nuk jemi të aftë të shtrojmë çdo arsye për të qenë mosbesues, pse të mos pranojmë ekspertizë të thelluar të Bashkimit Evropian në këtë drejtim? Pikërisht kështu është shprehur mbi ligjin e mbetjeve ditën e sotme kreu i Lëvizjes Socialiste për integrim Ilir Meta në mbledhjen e komitetit drejtues kombëtar të kësaj partie. Edhe çështja e mjedisit dhe ndjeshmërisë ndaj tij u takon të gjithëve dhe vetëm shqiptarëve që jetojnë sot, por edhe atyre që do të jetojnë në këtë vend në të ardhmen dhe absolutisht asnjëherë nuk humbasim asgjë nga një dialog shterues, nga një ekspertizë shteruese dhe nga dhënia e garancive reciproke për të mos u kthyer më pas. Përmenda disa raste, duke patur në konsiderat që ka dhe disa shqetësime, por duhet të kemi parasysh njëkohësisht që asnjë qeveri nuk punon në kushte perfekte apo laboratorike, as në një forcë politike, as në një grupim politik, të gjithë punojnë edhe në kushte të presioneve nga më të ndryshme dhe të interesave nga më të ndryshme, aq më tepër kur ende për fat të keq kemi një klimë politike jo shumë konstruktive dhe të shëndetshme.